kushtim bizantin, sepse në shekullin e 4 në vërtet Konstantini bart i Selim e perandorisë në Konstantinopolë, atëherë erdhi deri te rrëmja e territoreve iliro-shqiptare në sundimin bizantin. Dhe Bizanti ka qenë edhe ma për të zi në kuptimin e asimilimit, sepse shumë autor ndërta dhe Reginald Hiberti, që ka qenë një njerëz shumë i mirë i botës shqiptare, dhe që ka qenë një mik i madh i shqiptarëve, ai thotë që lidhja e gjatë e shqiptarëve me Bizantin, ata i ka lënë pa identitet politik edhe shtetëror. Pra, ky sundim i gjatë i Bizantit nuk ka prodhu kulturë kombëtare të shqiptarë. Ata që thonë që na kemi kulturë kombëtare, me elemente kulturës kombëtare në periudën Bizantina, në vërtet të thonë gjërat pa vërtet, sepse nuk ka dokumente shkruara, nuk ka fakturatë. Pastaj në një ndrim të pushtuzve, në shekullin e 9, ka ndodhi një ndrim i pushtimit Bizantin me pushtimit Bulgar. Dikun në vitin 850, Bulgaria, perandoria mesitare bulgare që ka pas Selim në Ohër, dhe patriarkana pashtu ka qenë në Ohër, ka marrë në nësundim shumicin e teritoreve shqiptare. Dhe normalisht që patriarkana bulgare ka pas një proces të asimilimit të shqiptareve. Si kundër që dhjetë se ata kanë pas edhe shkrimit, sepse qëringë dhe metodi kanë qenë, në fakt, ata që kanë qenë, bulgarë, grekë bile në fakt, por kanë punu në këtë pjesën e kulturës slave, dhe ajo e përsi kulturore e fituar me shkrimin, në të vërtet ka përhap një proces të madhë të asimilimit të asaj pjesët popullësisë shqiptare që kishte ngelë dhe që në të vërtet ishte ortodoks. Shumë spekulohet edhe me këtë problemin e përkatësisë fetare të shqiptarëve. Ju keni pa veç mas në Kosovë është kërë punë që dalin disa partizan të konvertimit edhe thonë se do të në këthy në fejnë të parë. Me fejnë të parë ata kënë në kuptojnë katolicizmë. Mirë po, faktet historike të regojnë se nëse dikush lidhë në këthy në fejnë të parëve, lidhë në këthy në fejnë të shkive, sepse shqiptarët mesit kanë qenë ortodoks, njësaj si sërbet, njësaj si bulgare, dhe kanë qenë në një jurisdikcionin e kishave bizantine në fillim, pastaj bulgare, pastaj sërbet, kur është parë, është kriju autocefalia kishe sërbet në kohën e shënsarës. Pra, edhe periuda e shekullit 9 dhe 11 nuk mund të bëhet fjallë për kulturë kombëtare të shqiptarëve, sepse nuk ka libra, nuk ka dokumente, nuk ka asë mishkrime në gjurë shqipe. Pra kemi të bëjmë një periud pashtu të vazhdimit, të asimilimit edhe të mungesës së dokumenteve në gjurë shqipe. Pas kësaj, përsëri, në shekullin 11 është këthyrë të kushtimi sundimi Bizantin, sepse ka fitur nga i perandori Vasil që është quajt bulgaro vrasësi, sepse në fakt aji ka fitu me një masakrë të papam që ka bombi popullësinë bulgare, dhe është këtë pushtimi Bizantin, i cili ka vazhdu me të njëjten logik, me të njëjten filozofi perandorake, si macinës të gjitha ta që ka njëtu në perandorit Bizantinë, në fakt kanë qenë Helen, në fakt kanë qenë Grekë. Dhe pas rëmjes të pësimit të perandorit Bizantinë, tokat shqiptare, në cilat na jetojmë, shumica e dynë, kanë rënë në nësundimin e mbretërisë, përkatësisht ma bon perandorisë mesitare sërbe. Dikon viti 1996, ka përfundu pushtimi sërb mbi tokat shqiptare, dhe këj pushtim ka qenë i plot, më në joj pjesë shumë, për ka qenë i plot, sepse perandoria sërbe, mesitare sërbe, veç më së kone Carë Dushanit, kam rritë deri në Peloponez. Jo vetëm tokat shqiptare, por kam rritë me pushtu dhe Greqinë dhe kam rritë deri në ishujt e Peloponezit. Dhe kjo është një periudhë interesante shumë për një arsyn, se në këtë periudhë e sundimit Vesmas Carë Dushanit, ka ndodhë një dyndje madhe e shqiptareve, prej Beliut drejt Jugut, prej tokave Kosovës, Macedonisë, Satme, dhe Shqipërisë, drejt Macedonisë, sepse drejt Greqisë në fakt,
sepse ajo ka qenë, ato kanë qenë pushtime në cilat Dushani ka pas një politikë që t'u jepte prona shqiptarëve dhe t'i dëbënte sa më larg prej mbretërisë së vet. Por çudi, disa historianë quajnë në farë mënyrë të çuditshme nga njëherë si privilegj që ju ka dhënë car Dushani shqiptarëve. Ndërsa në vërtet është që Zoti ka dashur të ka marrë jetën pak më tamam këmën e duhur sigurisht, sepse të kishë vazhdu ai proces, ai sundim i car Dushani, çështja e shqiptarëve do të ishte mbyll shumë shpejt, edhe për një arsye tjetër, se sundimi i car Dushani ka qenë i bazuar në një dokument që quhet Zakoni Car Dushani, zakoni, kanoni i car Dushani, i cili ka pasë regula shumë strikte, lidur me pozitën e shqiptarëve në mbretërinë e tij, dhe veçmas të shqiptarëve që kanë qenë heretik, më thanë jo ortodoks ose katolik. Për cilët ka qenë në barapam, bide të nxjerrin syte, të vehet zjarri në vallë, të vehen njolla që dihen, ka qenë ndaluar të pranohen në shtëpi, martesat po e po, të më thanë, ka qenë një proces i cili me zjarë edhe me hekur ka aspiru sërbizimin e shqiptarë. Të që na përthumë, gati që kanë qëfë këta patriotat shqiptarë, atejës që janë veçmas, nuk na besojnë, në përmën, të kalëzojmë, sëse gjithmonë do të me argumentu që Turqia ka qenë me keqës e Serbia, po, kur ju thonë në historian, me renomi pëtërore të huj, me gjithatet ka jetë detyrohen, s'pakun me ullë krytë. Unë veç për ju cilë një citat prej një historianit madhë, Noel Malcolm, që është njëni prej njësë më të mirë të problemeve të Balkanit dhe të Shqiptarëve, që ndërdira në një vend thotë, duke marë parasysh në bisundimin e Serbëve, ortodoks, si dhe të gjuhës Serbë në Kosovën mesjetare, ka arsyet me ndonë se rrjedhja e përgjithshme e asimilimit ka qenë në favorin e Serbëve, me disa dallimet vogla. Konkluzioni themelor duhet jetë se pa marë parasysh se në që shkallë ka qenë asimilimi, a e është bërë, shumë veta të cilët i nështruan këti procesi, duhet të kellen në gjuhën e tyre Shqipe dhe jënë bërë Serbë. Unë bëllën citatë. Të më thanë, procesi i asimilimi në kohën e mbretërisë Serbe ka qenë proces evident. Na sot, në shekullën e 21, balafaqohet me produktet negative të këti sundimi, sepse ju dini shumica e toponimeve, emnave të katundeve, qytetet, fushave, kodrave, maleve, janë slave. Dhe janë si produkt pikrisht i kohës superandorisë i car Dushani. Kështu që tash veç mund të imaginojmë, po të kishte vazhdu edhe matutje këtë trend e asimilimit, Shqiptarët nuk në konë kinezë, nuk ishin mujtë me përbalu, sepse asimilimi po të vazhdojnë të me atë rritëm, Shqiptarët nuk asimilohëshin dhe më nuk do të kishtë në Shqiptarët në Balkanë. Pra ndaj, në rrethana të tila të sundimi, të egrë, në Shqiptarës tërë, nuk ka qenë e mundur që Shqiptarët të zhvillojnë kulturë. Nuk mund të zhvillosh kulturë në konë kërë je e rëzikun fizikishtë, ku jenë në shtrumë një procesit shtukjes. Pra ndaj, Shqiptarët në mesjet kam pas këtë pozit. Bandalim, po tham për hirtë vërtetës do të tham që bandalim një pjesë e Shqipëris bregdetare që ka qenë në nësundimin e anxhojnëve dhe që kam pas 2-3 principata të vogla të cilat kam dojnë si produkt i shpërbomjes peradërisë mesitare sërbe, por kanë qenë principatat vrugla dhe në fakt në nësundimin e hujë anxhojnë. Kështu që, asë në këtë periudë, më hanë nuk mund të bëhet fjallë për një entitet pavaru shqiptarë, dhe nuk mund të bëhet fjallë për një kulturë kombëtare cila zhvillohet